kurse. Kjo këtu është xhami e fshatit. Normalisht që është një gjendje shkatruar tash tip. Guri i parë për në është minarea. Po, faqe pas, duket që është më saktë se është minarea, faqe që është më skalitur, guri që është më skalitur ka qenë minarea. Po, guri i fokusuar në qenkullin e minareas. Kamera. Dhe shtëpi që sa shtëpi ka patur ky fshat? Ka shumë më fyer është pjesa këtej mbrapa edhe. Nuk e di unë sa kam të thënë më. Te 200 janë normalisht? Më shumë. Më shumë te 200.